për të mbedhur tek një temë shumë e rëndësishme që ka të bëj me gjobat e makinave. Pak ditë më parë, ka qenë Ministria Brëndshme që ka zbuluar një risi përsa i përket mënyrës e si policia rrugore do të operoj me qytetarët. Ata të cilët e shkelin për herë të parë rregullat e qarkullimit rrugor, po bëhet fjalë për shkelje të lehta, jo të rënda, do të falen, do të këshillohen. Nga ana tjetër, ata të cilët shkelin në mënyrë të rëndë rregullat e qarkullimit rrugor do të sankcionohen me gjop, siç shikon kodi rrugor. Po për të kuptuar më mirë, pasi ka patur shumë dyshime, aludime edhe për një problematik tjetër që ka lindur, nëse dikush që ka një makinë luksoze do gjobitet më shumë se sa dikush që ka një makinë të modeste apo makinë jo shumë të shtrejtë, edhe pse kryen të njëjtën vepër apo shkelje të rregullave të qarkullimit rrugor. Do të shohim nëpërmjet një tëftuari special që kemi sot, është drejtori i policisë rrugore, zoti Mitat Tola. Mirëseerdhe zoti Tola dhe gëzuar një herë. Gëzuar, faleminderit. Faleminderit që pranuat ftesën me gjithë këtë ngarkesë që keni këto ditë të fund vitit. Konkretisht zoti Tola, çfarë masash keni marrë për ditët e festave dhe a janë të vështira le të themi këto ditë për policinë rrugore? Po, fund vitit gjithmonë është i vështirë për policinë rrugore, po edhe për pjesën tjetër të policisë shtetit, pasi keni parasysh mjaft shqiptarë që banojnë jashtë kufive, afrohen në Shqipëri tek afërmit e tyre dhe kjo sjell një ngarkesë shumë të madhe, të themi nga pikat e kalimit kufitar në drejtim të qendrave kryesore që është Tirana, Durrësi, Vlora. Ka fluks të rritur të mjeteve nga pika e kalimit kufitar nga Morini, ku mjaft kosovar vinë të festojnë në Shqipëri. Natyrisht që fundi vitit lidhet edhe me atë pjesën tradicionale tonë që ne nxitojmë të bëjmë sa më shumë pazare dhe i mbingarkojmë tregjet dhe kjo sjell një farë ngarkese të rritur në raport me ditët e tjera të qendrave kryesore Tirana, Durrës, Elbasani, Fierë dhe Vlora. Kundrejt këtyre problematikave që ju tha, çfarë masash keni marrë? Policia po, policia. Dihet që puna e policisë është e vështirë. E ka traditë policia që në raste të tilla para përgatitet, ka një plan të veçantë masash, i cili teknikisht vendos patrulla shtesë, përforcon shërbimet në ato pjesë ku të themi ka më shumë grumullime, por edhe për të shmangur vjedhjet, për të shmangur aksidentet rrugore, për të shmangur edhe ngjarjet e tjera kriminale që kanë ndodhur edhe në të kaluarën. Pra, masat janë të rritura, pra ka një përforcim të shërbimeve, ka një rritje të gatishmërisë të themi në thonjza, të gjithë aparatit operacional të ministrisë dhe aparatit drejtues të saj. Duke qenë se përmendët patrullat, konkretisht në natën e ndryrimit të viteve sa patrulla do të jenë në terren? Po mund të flasë dhe në të policinë. Për policinë rrugore, sigurisht i referohemi gjithmonë sektorit tuaj. Po thuaj, natën e vitit të ri janë dy fishi patrullave, paktën për Tiranën dhe për qytetet kryesore, për të përballuar fluksin, për të përballuar atë traditë që ne kemi për të dalë në sheshe. Për të festuar bashkë. Që të mos kemi bllokime, pra bllokime do të vinë sepse njerëzit do futen në sheshe dhe sheshet do bllokohen, kështu që mjetet duhen disiplinuar në një regjim tjetër. Kështu që është e nevojshme që të kemi dhe ne kemi marrë këto masa. Dy fishim, thatë. Zoti Tola, megjithëse kjo ishte një parantezë që bëri Enida, megjithëse jemi në periudhë festash, por do doja të kalonim së pari tek problematika e parë. Ne fatmirësisht e kemi trajtuar para dy muajsh, në Mosgaboj, në një intervistë që kishim në studio për gjobat këshilluese, duke shprehur një lloj shqetësimi qytetar që në rast se unë shkel një rregull siç është vendosja e rripit, të mos e marr gjobën më një herë, por të këshillohem për herë të parë. Duket se ju e bët realitet këtë, por do doja me një tabel shumë detajuar, nëse ju keni mundësi, na thoni cilat janë këto gjobat e lehta këshilluese që ne mund tolerojmë ose mund t'i shkelim, le të themi në thojza. Nuk është mirë t'i shkelim, por nganjëherë edhe harrojmë. Atëherë do më lejoni të them një pikë së pari që të mos trembem me të gjithë. Gjoba nuk është taksë. Gjëse është fundi vitit. Gjoba nuk është taksë. Ata drejtues mjeti, ajo pjesë e popullsisë që ka mjet ose që është këmësore, pra përdorues të rrugës në përgjithësi, nuk kanë pse trëmben. Ka drejtues mjeti që kanë 10 vjet që nuk kanë marrë një gjob, dhe shumica e tyre kështu janë. Ka drejtues mjeti pasaj problematik, të cilët janë subjekti ynë, janë në thonjë zë të themi malli policisë rrugore. Ata duhet të trëmben për shkelet që bëjnë, pra ta ndajnë, sepse krijohet një perceptim në publik që porrisin taksat, porrisin gjobat edhe mendja të shkon tek taksat. Gjoba është gjob për atij që kryen një shkelje rrugore. Atëherë do themi kemi ta ndajmë, kemi dy projekte që janë që shkojnë në të njëjtin drejtim dhe që kanë të bëjnë me gjobën, por që janë të ndara. Pjesa e parë është këshillimi. Po. Kemi vënë re shpeshherë nga gjithë kjo praktik, që kur ka hyrë në fuqi kodi i rrugor në 98-ën, që punojës të policisë të ndodhë para situatave të ndryshme për shkelje të leta, kanë një institucion që quhet falje. Po. Këshillimin dhe e falin.
Por deri më sot ky këshillim nuk ka qenë i administruar. Pra nuk është evidentuar asgjëkundi. Dhe mund të ketë qelluar drejtues mjeti që të jetë këshilluar 10 herë, dhe 10 herë dhe pasaj herë 11 ka bërë aksident rrugor. Pra nuk i ka vlejtur. Do duam ta ngrejmë në sistem. Ta bëjmë të vlefshëm këtë këshillim. Në që sens? Për shkelje të thjeshta, themi mos ndezja e drejtës, mos vendosja e rripit ose një shkelje tjetër e parëndësishme, punoj si policist do të ketë mundësinë pas përfundimit të procedurave me cilat po punojmë, që ta evidentojnë në sistemin ton të gjobave, që Denisi undëshkua, nuk undëshkua, por për rrethana caktuara, shkelja e tij nuk përbënte rrezik për të dhe për të tjerë. Kjo do të administrohet diku? Kjo do administrohet diku. Por me premtimin e madh të Denisit, që Denisi herën e dytë, mos të njëjtën shkelje, gjoba do të shkojnë maksimum. Po, në qoftë se referohemi gjobave këshilluese, për çfarë lloj shkeljesh bëhet fjalë? Pra mund ta sqarojmë pak këtë? Pra të themi për shkeljet për të cilat nuk ka një sanksion plotësues të pezullimit lejes drejtimit ose sanksion tjetër ose mbi gjob për gjobat mbi 50.000 lekë. Pra për gjobat që janë deri në 50.000 lekë vjetra, që janë ripi, dritat, ka një sëri shkeljesh parkimi gabuar, ka një sëri shkeljesh të vogla, të cilat lidhen me karakterin e rregullimit të trafikut ose me do më thënë me sigurin e vetë drejtusit të mjetit që nuk përbëjnë siguri për të tjerët. Pra nuk janë ato shkeljet që janë premis për aksidentet të rrugore, naturisht semafori, pije alkoholike, te kalimi shpejtësis, naturisht nuk do të ketë këshillime, sepse... Në parkimi gabuar është një shkelje që tolerohet? Po, ne do t'i detajojmë, jemi në detajime sipër, do t'i publikojmë, do jemi transparent normalisht me drejtusit e mjeteve, dhe e gjitha kjo do t'jetë e shënuar diku, me qëllim që këshillimi të vlej, të mos shkoj dëm. Gjoba në kodin rrugor parashikohet midis një minimumi dhe një maksimumi. Dhe pjesa e falis duhet administruar dhe duhet instrumentalizuar për të mirë. Që drejtuesi i mjetit kur kapet herën e dytë, gjoba nga 10 deri në 15.000 lekë të vendoset 15.000 lekë shi vjetër. Që qytetari të edukohet. Pra ne synojmë të shkojmë tek sillit që ndryshme të drejtuesit mjetit. Vendosin 600 gjoba dhe kemi vënë re që këto gjoba për këto 20 vjet nuk kanë dhënë atë efekt që duhet jepni në parandalim. Atëherë të shkojmë në mënyrë më kirurgjikale tek gjoba. Projekti i dytë çfarë parashikon? Kur do të publikoni këto? Sepse sigurisht ne po i themi tani, por beso qytetarët duan një transparencë dhe të ka një proces të brendshëm. Ti hedhin një sy, le të themi më. Ka të themi një proces të brendshëm që ka të bëjë me rregullimin e sistemit, ka me procesin e bërjes së procedurave përkatëse, firmosës akteve përkatëse që të mos bëjnë diçka e cila të na ikë, por të jetë e sistemuar të paktën nga pikpamja administrative dhe nga pikpamja e softuerit që ne kemi. Pra, të vendosët në sistem dhe ne të administrojmë që çdo sallë operative ku polici kryen shërbim të ketë mundësi të furnizojmë me punës të policisë edhe në Prenjës, edhe në Vlorë të thotë që Denisi ka marrë gjobë në Tiranë dhe është këshilluar njerë, që që e ka humbur shansin të këshillohet për këtë shkelje. Dhe në një pyetje, zotë drejtor, ky proces normalisht është shumë i vlefshëm, por ka një, le të themi, një problem, pra kohën. Arrin do të punoj si policist në teren që ta administroj këtë proces në mënyrë të shpejtë, sepse në qofë se unë do pres punoj si policist 15 minuta, nuk është se, le të themi, mund tjetë e vleshme në mënyrën e këshillimit, por 15 minuta do, jet, do ishte shumë ju diçka. Ju keni kryer një shkelje. Po. Punoj si policist në moment. Punoj si policist në moment që do të vendos gjobën dhe vendos që për rrethanat caktuara t'ju këshilloj, a i normalisht do t'i duhet të këshillohet në salën operative, dhe që a i e bën... Sa ndodhë, për sa kohë ndodhë këj proces? Pra i sa vendoset gjoba. A, oke, nuk është se zgjatë shumë. Bile më pak, vendoset e gjobës ka një proces të shkrimit e gjobës, nërsa kjo të një proces më i shkurtër. Më thënë, shumë i shkurtër. Pra, sistemi funksionon, e kemi këtë loj sistemi. Pa tjetë, pa tjetë. Në qofë se i referohemi faktit që drejtuesi mjetit, i cili këshillohet një herë, nuk duhet ta përsërisë këtë këtë problematik. Atëherë ju referohen në rasteve mbas 1 janarit apo edhe atyre problematikave që kanë ndodhur le të themi më përpara. Është pjesa e dytë kjo. Atëherë jemi tek e para ende. Jo, jemi tek pjesa e dytë. Mbaruam me këshillimin dhe këshillimi është i thjeshtë, domethënë këshillohesh, shënohesh në sistem, herën e dytë shkohet tek masa administrative maksimale. Pjesa tjetër është gjoba progresive. Çfarë do të thotë? Kjo ka ngjall debat shumë. Kjo nuk duhet të ngjall debat. Ne kemi kohë që punojmë në sintoni edhe me kompanitë e sigurime. Ju keni dëgjuar për konceptin bonus-malus. Për deri sa të themi, sigurimi mjetëve nuk duhet jetë një sigurim i barabartë për të gjithë, sepse jo të gjithë shkaktojnë aksidente, jo të gjithë gjobiten, pra jo të gjithë janë të rrezikshëm me cilët e tyre në rrugë. Dhe sikur se bota perëndimore ka të shpërshkallëzuar pjesën e sigurimit të detyrueshëm të mjetëve, atëherë ne menduam
që edhe pjesa e ndëshkimit administrativ, midis një minimumi dhe maksimumi, mos t'i lidh në dorë operatorit të thjesht, punonjësit policisë rrugore, i cili vendos që gjobën tuaj nga 20 deri në 40 mijë lekë të vjetra, flas gjithmonë, ta vendos 20, 40 a priori. Po. Më thon, shpeshherë shumë ndodh sot, punonjësi policisë për gjoba deri në 50.000 lekë, është ai që vendos në rrugë dhe thot, vendos ata gjobis Denisin për mos mbajtje rripi të sigurimit 10.000 lekë. Po, i është lënë në kompetencë. Në diskrecion. Po. Atëherë ne mendojmë të ndryrim si administrat, të bëjmë një proces pak më të sofistikuar, të themi, dhe pak më të kontrolluar edhe të kësaj gjobitje. Ndërkohë që për pjesën tjetër mbi 50.000 lekë, të themi, deri në maksimum dhe sankcionet plotësuese e kemi pothuaj më të lehtë sepse qytetari shkon tek një organ administrativ i cili në një kohë të dytë gjykon për shkeljen, po prapë midis minimum maksimum. Ne kemi menduar që duke u nisur nga disa faktor, ta informatizojmë dhe këtë proces. Pra të marrim tipin e mjetit, çfarë cilindrate ka mjeti, se jo të gjithë mjetet janë agresive në rrugë dhe godasin ose kanë propotencën të barabartë, ta them në thonjza. Atë parametri dytë që do të vlerësohet do jetë sa gjoba keni marrë në të kaluarën. Po. Është krejt ndryshe dikush që ndoshkohet për herë të parë dhe krejt ndryshe dikush që kanë 186 masë administrative në sistem. Po. Dhe ne e kemi sistemin ku i kemi prej 2010-s të gjithë ndoshkimet administrative në sistem. Do të amnistoni gjobat më përparshme? Jo. Ja. Atëherë, parametri tretë ka të bëjë me rëndësinë e shkeljes. Pra, 4-5 parametra që kanë të bëjnë me aksidentin, me parandalimin, me biografinë tënde, me llojin e mjetit që ti ke, autoveturës që ti ke, në mënyrë automatike, nga sistemi, po jo nga punonjësi i policisë, po nga sistemi, softuerik, do të llogaritë do të dalë gjoba juaj. Pra do të jetë një gjobë progresive, midis minimumit dhe maksimumit. Dhe kjo është e thjeshtë. Ata që janë më të çrregull, ata që janë ndëshkuar më shumë, ata që janë të themi më propotent, që ju me termin tuaj i quani të fort, natyrisht do marrin pjesën më maksimale të gjobës, kundrejt atyre që janë më të rregullt, që nuk kanë. Pra kjo s'ka të bëjë me makinën më të shtrenjtë dhe më pak. Kjo është tjetër gjë, besoj do ta prek. Atëherë që ta bëjmë një herë zoti. Ky besoj është të themi se ka pasur një keqkuptim atëherë. Keqkuptimi i medias ndoshta, i rrjeteve sociale. Atëherë pra, edhe një herë të kuptojmë, nëse një Benz i vitit 2014 që kushton tazëm 50.000 euro, shkel semafori me të kuqe dhe shoferi nuk ka patur gjoba më parë, por është për herë të parë. Dhe si që thatë, a i ka një siguracion, do shta mund a ketë të lartë siguracionin, do të përfitoj ose do të vuaj vetëm në faktin që ka siguracion të lartë dhe jo ato penalitetet të tjera? Jo, shiko, mos të angatërëm siguracionin e sola si shëmbull. Po? Pjesën e sigurimit që Banka Botërore në bashkëpunim me autoritetin po përpiqet të implementojë në Shqipëri për shkallëzimin e vlerave. Thashë të njëjtën logjik do ndjekim dhe ne. Pra gjoba jonë do të jetë pjesa jonë dhe për dy Mercedes që kanë të njëjtën cilindrat, gjoba ka kriteri do të jetë i njëjtë. Nuk do të jetë i njëjtë të themi një Fiat Punto me një Mercedes sepse një Fiat Punto do të themi ka një cilindrat tjetër, është më jo kaq agresiv të themi në thonjza në terma si cilindrat, po jo si vjetërsi. E qartë. Pra fuqia edhe një timare, fuqia motorike një dhe fakti nëse një drejtues mjeti ka patur gjoba tjera do ta agravojë. Dhe vjetërsia e drejtuesit mjetit. Në çfarë kuptimi? Përvoja e tij sa vite ka që nget automjetin? Po. Sa të themi brezi i drejtuesit të mjeteve që e kanë kaluar mbi 3 vjet deri sa vite kanë? Natyrisht janë më të përgjegjshëm ndaj ligjit sepse e njohin më mirë ligjin, kanë më shumë eksperiencë në trafik dhe koeficienti për keqësues të themi i llogaritjes do të jetë më i madh tek ata, sepse normalisht ke 20 vjet në trafik dhe ti e di më mirë se një fillestar që duhet vendosë ripi, duhet ndezur dritat. Pra, këto 4-5 parametra nuk do t'i lihen më patrullës të gjykojë a priori në rrugë në vetminë e tij, por do të raportohet te salla operative dhe salla operative me të futur targën do të përllogarisë në një kohë shumë të shpejtë. Pra, sistemi gjobën për kacet tuaja. E bën sistemi këtë? Po. Do të thonë kjo gjë do të jetë favorizuese për të mos pasur problematika në subjektivitetin e caktimit të gjobës. Do të jetë favorizuese për të rregulltit? Po. Dhe do të jetë përkeqësuese për ata që kanë një biografi të keqe me gjobën, me aksidentin, me qëllim që ti evidentojmë këta. Po. Do doja të thosha, mos i qellof siç e qelloi një familje që dikush i dehur në kufit e dejes, në kufit e në autostradë para 3 ditësh u fut në sens të kundërt dhe goditi një dhe vrau një drejtues mjeti dhe plagosi rënd bashkëshorten e tij që ishte në të rrugën e vet në drejtën e Zotit. Pra, këta vrasës rrugor ta them, ne duhet i veçojmë të gjithë dhe ti evidentojmë, ti kemi
dhe ti monitorojnë vazhdimisht, sepse këta janë ata që na shkaktojnë 200 të vrarë, 250 të vrarë, të plagosur e kështu me radhë. Zotë Tola, konkretisht, pse përcaktimi i gjobës duhet të jetë në raport me mjetin dhe jo në raport me shkeljen? Për shembull, nëse mund të bëjmë një shembull personal. Unë personalisht nuk kam një automjet me cilindrat të lartë ose ato që kategorizohen si makina luksi. Për të kryer një punë të shkurtër, marr me automjetin e motrës time për të kryer një punë të shpejtë. Ndërkohë, më ndalon policia, gjoba është më e lartë sesa mund ta kisha me automjetin tip Fiat që mund të kem unë personal. Atëherë, unë normalisht nuk kam fuqi për ta paguar. Po, këtu kryzohen dy dhënat. Kryzohet biografia juaj si drejtuese mjeti me mjetin që po udhtoni. Se ju pavarësisht të themi të parën një herë që për shkeljen e ka përsektuar kodi sa është vlera. Pra të themi për të egalimin e shpejtësis, është 20 deri në 100.000 lekë të vjetra dhe sankcioni plotësues për zhvillim leje drejtimit. Këtë nuk e lvizim, sepse kjo është e përcaktuar. Ne atëre do të luajmë në thonjza, do luajmë midis 40.000 lekëshit dhe 100.000 lekëshit, në varësi të biografisë tuaj si drejtuese mjeti, në varësi të vjetërsisë tuaj. Pra kryzohen këto të dhëna. Atëre do të kryzohen këto të dhëna dhe do kemi një gjykim më të saktë. Ndofta tani në fillimet e veta duket si diçka kështu, po mjafton t'ju kujtoj komisariatin digital që shpeshherë në fillimet e kur ministri i punëve të brendshme, pjesa tjetër, ne filluam ta propagandojmë, normalisht nuk e kuptuan. Por sot ka thirrje, ka informacion pafund dhe është instrument nga më të vlefshmit që edhe shumë shtete rrotullnesh nuk e kanë. Ndalemi pak tek rregulloria, le të themi. Pse ju deshit të ndërhyjni të rregulloren e mëparshme? Kush ka qenë problematikat që ka pasur ligji më parshëm? Për të siguruar sillet qëndrueshme në trafik. Cilat kanë qenë problemet, le të themi, që ka pasur? Për të siguruar sillet qëndrueshme në trafik. Drejtuesit e mjeteve në Shqipëri nuk kanë një eksperiencë të themi sikurse kanë vendet e Bashkimit Evropian që kanë një traditë me automobilin nga vitet 40 e këtej. Ndërkohë që ne kemi një traditë shumë të shkurtër, nuk mund të presim që kjo traditë të shkojë dal nga dal, po do të na duhet të ndryrojmë instrumenta më kirurgjikale. Do të na duhet të ndryrojmë të evidentojmë atë pjesë drejtuese të mjeteve që e ka të themi në thonjza hobi shkelja. Ku çalon të rregulloria më parshme në lidhje me ndërhyrjet që ju keni vendosur të bëni? Jo, ne nuk po ndërhyjmë në rregullore. Nuk po ndërhyjmë, të themin, as në ligj, as në aktet zbatuese. Këto janë masashtesë që po merrni atëherë. Këto janë masashtesë, ky është përmirësim i sistemit të ndëshkimit. Pra është një sistem, të themi, që do bazohet mbi kritere dhe mbi elementë të veçantë për t'i veçuar se jo të gjithë janë njësoj përballë shkeljes. Me gjithë këto parametra që unë ju thash. Zoti Tola, ju ku e keni marrë këtë sistem? Unë është e vërtet, për shembull, më mori një qytetar nga Zvicra, më tha, ai kishte dëgjuar në lajme që dikush me Mercedes do paguaj më shumë se dikush me Fiat, dhe tha, në Zvicër për shembull ndodh që gjobat të vi Në bazë të ardhurave. Pra është një model dhe ka një sens se dikush që merr 1000 euro në muaj nuk mund të paguajë një gjobë ta zëm 500 euro, po do të paguajë 100 euro. Pra ju ku e keni marrë këtë model? Që duket interesant, por ka shumë elemente dhe mund të çojë në çoroditje edhe të vetë sistemit. Jo, unë nuk besoj do të çojë në çoroditje të vetë sistemit, se ne nuk do lvizim nga sistemi. Ne nuk do lvizim nga të themi nga minimumi dhe maksimumi i përcaktuar në kodin rrugor për çdo shkelje. Thash ne do marrim disa karakteristika që sot i bën punojnë si policist në veten e ti, do me thënë, kur pyet, thot kam ndaluar, të themi, ta banalizoj problemi, kam ndaluar, denisi me targën 24-25D. Dhe i thot, denisi ka 20 gjoba. Dhe i pyet, ka ndonjë sankcion plotësues, pra, është pezulluar leje drejtimit. Dhe i thot, po, para 6 muajsh i sheqë leje drejtimit për shpejtësi. Pra punojnë si policist sot, e kupton që ka denisin për para, më thënë, dhe ka këtë biografi të denisit me këto parametra, dhe vendos, tazëm, jo 20, po vendos 80.000 lekë. Nuk shkon të 100.000 lekë shë. E qartë. Ne nuk duam, se ne jemi brënda kësajt. Pra si alini më ndorë. Nuk duam të alëm një punojnë si policisë. Po? Më thënë, të mos lërvën për shkelje për abuzime, ose për mos transparentë. Kjo do të, po, sakt. Kjo do të bëj që çdo ndëshkim, çdo ndalim që punojnë si policisë ka ndërmend të bëj kur vëri një shkelje ose një sjellje jo normale në trafik, do t'i raportoj sallës operative. Dhe kjo është mirë për të gjithë drejtuesit e mjeteve. Nuk është një raport më midis meje si punonjës policie dhe qytetarit. Pra do të shtohet një element tjetër që është salla operative e cila do të evidentojë gjithë këtë procedurë. Ndalimet do të bëhen më të pakta. Falë edhe sistemeve teknologjike që ne do të implementojmë 2016-ën. Por ai drejtues mjeti që do kapet do kaloj këtë procedurë. Pra do jemi më transparent me qytetarin. Se kape një pikë shumë të re, shumë interesante dhe unë e kisha në emision tjetër. Jo, do doje ndalimet më të pakta sepse zotë Tola ne jemi dëshmitar, ju keni qenë dhe në Europë dhe shumë pak e shohim policinë rrugore, ndryshe nga Shqipëria që
këtu po thuaj se në çdo rrugë është policia rrugore. Unë nuk po them se nuk duhet, por edhe kaq shumë duket një lloj, nuk po them bezdisje, por edhe për vetë punonjësit e policisë, ju nuk besoj jeni kënaqur kur shihni punonjësit e policisë në shi, në bor, në në pluhur, në mes të kryqëzimit me lloj-lloj shofersh nganjëherë të sjellshëm, pasjellshëm. Pra, si e shikoni këtë çështje? Nuk mund të vazhdoj pa fund që ne në çdo rrugë të kemi nga një policë rrugore. Atëherë, ne vuajmë nga një prapambetje e madhe teknologjike të themi në drejtim të evidentimit të shkeleve. Po. Sistemet të softuerve të semaforëve në Tiranë janë sisteme të thjeshta, të vendosura kohët e fundit 5-6 vjet ka. Dhe ju keni qenë dëshmitar dhe vazhdojnë të jeni dëshmitar të një sjellje jo korrekte të drejtuesve të mjeteve në kryqëzime. Ne vazhdojmë ta pengojmë njëri tjetrin e përdorim rrugën si një ambient është i gjithë në mënyra sociale, më thënë. Jo, ne shohim për ditë, zotë Tola, për shumë, nëse, kam, nëse regjia më mundëson, ne kemi një kamerë të kë, Palati me Shigjeta, çdo ditë kemi, le temi, jo, do doja që ta hiqnim në Facebookun dhe të, sepse ndoshta kapim një shkelje, live, zotë Tola. Çdo mëngjes në shohim shkelje në disa zona. Dhe, kjo, të themi, ky kaos, ky çrregullimi i qyteteve që ka filluar të përmirësohet ndjeshëm, ka kërkuar vazhdimisht një prani policie. Punojse policisë. Ja, shohim. Po. Pa, kjo është kamera e pallatit të shkëlqyer. Të themi është përmirësuar ndjeshëm që me vendosjen e sistemeve. Ne aty kemi vendosur në të kaluarën 3-4 punojse policie që bënin rregullimin. Tash ti po ta vini re, nuk ka më punojse policie ose është vetëm një punojse policie ku kryen punimet pak më poshtë. Pra, përmirësimi i infrastrukturës rrugore, përmirësimi i sistemit sinjalizimit, përmirësimi i semaforëve dal ngadalë i largon punojësit e policisë. Po. Ajo që ne do duam të bëjmë 2016-ën, do të besoj se ta bëjmë brenda 2016-ës. Një sistem. Ja shikoni, shikoni këtë që nis është kjo është një kundravajtje totale, besoj nuk lejohet. Shikoni ambulancën e bardhë zoti Tola, ja ju jeni dëshmitar, po të kishit nuk e di, ti merrni të kamerën, besoj është një shkelje apo jo. Ajo është një shkelje. Kjo është një shkelje e rëndë sepse tabela tregon, ja ne i shohim për ditë këto shkelje. Jo, tabela Denis është për këtë këtu, nuk është për atë atje. Po? Atje duhet, ka një tabel që mungon shpesher për këthimin djathtas tek ne, që duhet të pajisen të gjithë rrugët tona me i ndjatë. Pra aty mund të kthesh majtas? Aty jo. E pra, shef, ne i shojmë të shkelje për dizo dhe dola. Ju keni mundësit, besoj këto kamerë i keni dhe ju, se si kemi vetëm ne. Jo, ne akoma nuk i kemi. Nuk i kemi. Nuk i kemi. Nuk i kemi. Ate, do t'ju... Do t'ju dola, ndo njërë kryo shpesher për shtypja si kur ati ku ka policë kryo trafik edhe më tepër. Jo, nuk është perceptimi i gabuar. Është perceptimi i gabuar. Pra, kjo prezencë që ka filluar të paksohet, i është, do më thënë, ka qenë e domosdoshme për shkak të blokimit të trafikut, për shkak të mungesë infrastrukturës. Nuk është kjo prezencë po dalësh jashtë Tiranës, do më thënë, ti shikon patrulla në akset kryesore rrugore, por ne vazhdojmë të vuajmë edhe nga një mos plotësim organik që më është i trashguar në vite me mjete dhe me autovetura. Policia rrugore nuk është të themi 100% e motorizuar, si kurse duhet të ishte. Në një qofë se do të ishte të pak të mbrënda qyteteve 100% e motorizuar me mjetë dhe motorcikleta dhe radio ndërlidhje, naturisht që nuk do të shikonit ka shumë punojës policia, sepse policia do gjëndej aty ku duhet të ishte dhe ku është shkelja. Ndërkohë që ne i vendosim sepse infrastruktura, thash, sisteme dhe semaforve, teknologjia nuk e mundëson do të një kontrol të teritorit, si kurse është në vëndet e bashkimit e Europian. Në shumë vënde, kanë mbi 20 vjetë që sistemet automatike ndëshkojnë, nuk falin, gjë që do të bëjmë dhe ne. Ne jemi punojnë si policisë për balë drejtuzet mjetëve dhe shpeshe unë jam indërgjeshëm që plot drejtuz mjetësh me të njohër, me telefonata, duke nëzirë distiktivin, mos të themë punojnë si policie, prokuror, gjukatës, kryetare bashkije, pra është një të themë të në thonjë za një kasë që në shpëtojmë vazhdimisht me implementimin e sistemit. Një kasë në abuzues. Po të themi, me si vendosin e sistemi të kamerave, me vendosin e sistemi të automatizuar të shkeljes, nuk do të shpëtoj asë kush. Mjafton që një punojës policie të ndaloj dikë dhe 20 të tjerë që kalonë atë tabel nuk i ndalon në dotë. Sepse i do merret me atë dhe kryon të themi një pabarazin në barazin e ti paraligjit. Atëre, kamera nuk do ta mundsoj këtë gjë. Kamera do të ndëshkoj të gjithë, sepse kamera punon 24 orë, radari punon 24 orë. Dhe përdesa në perëndim sistemet të tilla i kanë qetësuar dhe turmat e drejtuesve të mjeteve, shpresojmë shumë 2016-2017 ti qetësoj dhe të parandaloj aksidentet rrugore. Do të shkojmë në publicitet dhe do rikthehemi përsëri në vjushmëritë të bisedës.
Vital, ju uron gëzuar festat. Kubetat Knorr mund të jenë të vogla, por u japin gatimeve atë që unë e quaj shije tridimensionale. E përzihej me pak vaj ulliri, e lyej polën me të dhe e gatuaj derisa të marrë ngjyrë ajo. Për një shije të pasur, të thellë, të plot. Kubetat Knorr, shije tridimensionale. Më 29 dhjetor, ora 17, ju përgjigjemi. Ministria e Zhvillimit Urban fton qytetarët në dëgjesën publike të prezantimit të tre planeve kombëtare. Ta ndërtojmë së bashku Shqipërinë e 2030-s. Jemi rikthyer sërish në transmetim të drejtë për drejtë të zotit Tola, ndërkohë shohim një tjetër kamër që na mundson për të dhënë shembuj sa më të gjallë të realitetit dhe qarkullimit në Tiranë, është stacioni i trenit. Nuk ka ndonjë gjë të madhe, po thjesht një kuriozitet pse dy punonjës policie në këtë. Sigurisht e thash, për ta siguruar normalisht në momentin që punonjës të policisë vendosin ta shfuqizojnë semaforin, do duhen edhe dy të tjerë për të disiplinuar trafiku në mënyrën më të rregullt. Aq punojnë policie ka, sepse thashë jemi fund vitit, çdo kryqëzim, çdo segment. Ja, këtu për shembull ja u bë një kaos krijuar. Pra këtu kemi bëjmë duhet thënë një qytetari që ende nuk po vendoset nga vetë drejtuesit, sepse tani të ecësh në këtë kaos është qytetaria do të vendoset me masat që propozojmë. Me faljen, me ndëshkimin e përshkallëzuar progresiv, me gjithë këto elementë dal ngadal. Domethënë është do doj gjithçka kohën e vet, më thënë me masat të tila të përdiqme, të nga dalshme, do vendosë disiplinat. Duke që se jemi tek masat dhe tek infrastruktura, më ka bërë përshtypje këto ditë në Tiranë, saktë në qëndër, vendosja disa semaforeve që për hir të vërtetës duken shumë të bukur. Në diënin tuaj, do të vendosen vetëm në qëndër apo në çdo cep të Tiranës dhe kur do të përfundoj kjo punë? Atëherë të themi ne jemi duke bashkëpunuar me Bashkinë e Tiranës për ta përmirësuar sistemin ne nga pikpamja policore dhe ata nga pikpamja infrastrukturore. Është detyra e entit pronar të rrugës, mirëmbajtja, vendosja e sistemit sinjalizimit, përmirësimi i tij. Ne natyrisht na vjen për shtat dhe për mbar çdo përmirësim i sistemit semaforik. Po. I sistemit sinjalizimit dhe ju keni vënë re që shumë rrugë të Tiranës janë përmirësuar dukshëm. Po. Dhe shpeshherë ne ku kemi pat problematika, sot nuk i kemi më rrugë, do doja të përmendë rrugën Durrësit. Po. Segmentarizimi i saj, vendosja e semaforëve të njëjtë pasnjëshëm ka ulur, të themi, shpejtësinë dukshëm, ta disiplinoj ato aty dhe ne prej një vite kusur nuk kemi më aksident rrugor me pasoj, sepse shpejtësia është më kontrolluar, këmbësorët janë të kanalizuar dhe shkojnë aty ku duhet të shkojnë. Lejon të themi fakt që është shumë i dhimbshëm, në 260 persona të vdekur që janë deri në këtë periudhë sot, po thuaj 107-108 persona janë këmbësorë dhe drejtues ciklomotorësh dhe biçikletash. Po do të thuaj është 40% janë këmsor. Këmsor të cilët shpeshherë nuk i gjen ku janë në vijat e bardha, shpeshherë që kalojnë në rrugë vende pa vend, do themi, vazhdojmë të vuajmë akoma nga një edukatë e ulët, drejtues ciklomotorësh për të cilët do të na duhet që të punojmë fort 2016-ën, sepse ulja, reduktimi i numrit të vdekur të tyre do të çojë numrin e uljen e përgjithshme të numrit të aksidentuarve. Pra, ne jemi shumë të them, domethënë të gëzuar që ndryshimet infrastrukturore shpëtojnë jetë njerëzish, po edhe na lehtësojnë punën e. Këto masa që ju keni ndërmarrë dhe do vazhdoni ti ndërmerrni për cilat ne po flasim, besoni se do ta bëjnë më të mirë qarkullimin apo ende janë të pamjaftueshme le të themi për të shkuar drejt Europës, siç thrisnim dikur? Ne jemi të pakënaqur në çdo moment, se në momentin që ne kënaqemi pastaj nuk kam më pastaj projekte të tjera. Po ju jeni dëshmitari që trafiku dy vitet e fundit është përmirësuar ndjeshëm. Në Tiranë, jashtë Tiranës, qytetet kryesore, ka përmirësim të ndjeshëm. Kjo falë ndërgjegjësimit drejtuesve të mjeteve, falë masave që kemi marrë ne karakterit edhe ndëshkues, sepse policia rrugore është në rrugë vetëm për reinforcement, për ndëshkim.
nuk kemi instrument tjetër, por kemi edhe edukimin dhe ne shpeshherë mundohemi që edhe nëpërmjet edukimit, edhe nëpërmjet masave të tilla, të themi edhe kjo që duket fare e vogël, por është një masë me karakter dhe edukues, falja për herë të parë, është një karton i verdh. Do thon ti nuk shkon në ndeshje futbolli dhe direkt me të kuqja. Po si kartoni vet që e paralajmëron tjetrin dhe ai tjetri luan në fushën e futbollit me mjetin e tij. Zoti Tola, më të ngadalë. Por nëse un kam marr për shkak disa gjoba dhe i kam paguar, në fakt kam qenë i rregullt dhe më ka ndodhur, dhe ndërkohë bën një shkelje të lehtë, do marr karton të verdh apo për shkak të gjobave që kam marr do marr direkt karton të kuq. Varësi të shkeljes, çfarë do jetë ajo shkelje dhe kur do kryet ajo shkelje. Shkelje lehtë apo e rëndë? Jo, do të them gjobat e marra ndikojnë në një gjykimin e punonjësit të policisë apo jo? Po do ndikojnë. Natyrisht ato kanë një farë ndikimi, por thash varet edhe çfarë shkelja në momentin e kryerjes mund të sillte. Do të thon ti afrohesh një kalim këmbësorësh, nuk ke mendjen luan me celular, më rrezikon ata dhe bësh premis për aksident të rënd. Normalisht ta zëm gjoba është e vogël, 10.000 lekë, por punoj si policist, duke parë që ti ishe duke luajtur me celular, më rrezikove jetën e tjerëve, nuk mund të shkoj tek falja. Zoti Tola, për të bërë një statistikë të shkurtër, sa është numri i rasteve të aksidenteve me pasojë vdekje për vitin 2015? Dhe si qëndrojmë ne e krahasuar me një vit më parë? Ku qëndron kjo shifër krahasuar me një vit më parë? Atëherë, po numri i aksidenteve për 2015-ën është 1000, të them me shifrat sakte, 1950 aksidente me 262 të vdekur. Është më e rritur apo më e ulur? Numri i aksidenteve është rritur. Kemi një rritje të numrit të aksidenteve me 68 aksidente, por është ulur ashpërsia e aksidentit, sepse për të njëjtin numër aksidentesh kemi më pak pasoja në të paktën në të vdekur. Pa, më pak viktima, le të them. Më pak viktima. Po të ndiqnim trendin, po këto janë shifra operative. Ç'dua të them me këtë? Ne kemi një proces të dërgimit të dosjeve penale në prokurori në momentin që shkaktohet një dëmtim me pasojë plagosin e lehtë, plagosin e rëndë dhe vdekjen. Për vdekjen jemi të sigurt të gjithë sepse personi ka vdekur dhe dosja penale normalisht nuk mbyllet. Edhe për plagoset e rënda ku gjumtimi, dëmtimi i atij që është përfshirë në aksident, ndërkohë që për plagoset e lehta shpeshherë ne bëjmë bilancin që në fund të muajit, sikurse manuali për aksidentet rrugore parashikon, prokuroria nuk ka mos fillim dhe bilanci bëhet diku 10 ditëshin e parë dhe mund të ndodhë që këto 60 aksidente që unë thash mund të reduktohen dhe të jenë. Ajo që më thënë ne vëmë re dhe lexojmë për te shifrave është që përdorimi i ripit, sigurimi dhe kaskos këtë vit të paktën në një mënyrë krejtësisht të përgjithshme ka dhënë një efekt pozitiv sepse ne kemi vërtet 67 aksidente me pasojë më shumë se viti i kaluar. Por pasojat janë më të vogla. Pra, nëse do të ndiqnim trendin, nuk do ishin 260 të vdekur, por do ishin 280, 290. Pra kemi kursyher, themi jetë njerëzish dhe dëmtime për shkak të presionit që kemi ushtruar. Dhe në totalin e 600.000 gjobave, ne si vjet kemi pothuaj 98.000 gjoba për rrip dhe për kasko. Pra, një sa i bie 1.6 gjoba, pra rrotun 100.000, është vetëm për këto dy elementë që janë të jesh zakonshëm për të shpëtuar jetën, pra ti mund të përfshihesh në aksident dhe nëse ke vënë ripin, ti merr dëmtim të lehtë, mund të plagosesh, por nuk vdes. Zoti Tola, vetëm edhe një pyetje të fundit, megjithëse kemi ezauruar minutazhin ton, një kuriozitet më tepër, çështja e patentës me pikë duket kaloi ligji, po s'është se e shohim, është bërë efikas apo mungon sistemi ende? Jo, nuk mungon sistemi, patenta me pikë vazhdon. Funksionon sot? Funksionon. Funksionon. Kam dëgjuar të hiqen pikën ndonjërit apo hiqen. Ne vazhdojmë të heqim pikët. Do sa nuk publikohen. Bile, do doja ja ti më manzore, domethënë edhe diçka që unë do ta ta shtoja në fund. Është pjesë plotësuese e lejes drejtimin me pikë dhe këshillimi dhe ndëshkimi i përshkallëzuar, pra ndëshkimi progresiv ose me kështu. Sepse pa leje drejtimin me pikë bazohet mbi shkeljet e rënda, por bazohet edhe mbi shkeljet që janë për sëricat. Pra, në qofë se ti të themi parakalon gabim dy herë, dhe herën e dytë shkelja nuk është më si herën e parë. Herën e dytë ka dhe pezullim të lejes së drejtimit. Pra, ishen dhe pikë. Pra, sistemet janë të ndërtuara njëra me tjetërën. Normal ata që ju iqen pikët, po të shkoni të bëni një investigim të vogël për drejtori e shërbimit transportit rrugor, ne vazhdojmë të heqim pikët, ati që i mblidhen pikët, ma i mbetet pa leje drejtimi, drejtohet, i nështrohet një testimi. Pra, sistemi funksionon. Sistemi funksionon në heshtje, se askush nuk del në televizion të thotë, ma hoqëm pikët. Ky është një sistem që ndofta, se ka pothuaj 5-6 muaj dhe tani ka filluar që të grumullohen pikët dhe nuk ndihen të themi, nuk
piesa pozitive e këtij sistemi brenda 2015-s, 2016-a, 2017-a, do të ndihet se ata drejtues mjedi që hyqen, lexojnë, bëjnë më të mirë, nuk do ta kursejnë veten e tyre, se do të kujtojnë andrallat që shkuan zonë radhën, u futëm edhe një herë në testim, në provim. Kështu që është një sistem që punon në heshtje, punon ai që ndëshkohet, ballafaqohet me sistemin, me pikët e tij. Atëherë do ta provoj edhe unë që të jemi si. Zoti Fola, e di që kemi të kaluar kohën, por nuk mund të lë pa përmendur diçka në natën e ndryshimit të viteve, sigurisht dihet që njerëzit do të festojnë dhe do të konsumojnë alkool. Tani dihet që ju i keni ashpërsuar masa dhe në ndjekje penale. Do ta ndaloni një drejtues automjeti në rast konstatimi dhe sa është sasia, për shembull, sa lejohet të pi një person dhe të mos ndalohet nga policia, mos bëj bip ajo fryrse e alkoolit, një gotë verë, një gotë birë, si është? Deri në 3 bira kam zero alkool, jo zero alkool. Zero alkool. Ndalohet norma është thatë në Shqipëri, norma rrugore është thatë në 1984 thotë ndalohet drejtimi i mjetit pas përdorimit pjesë alkoolike. Më lejoni, më lejoni ti. Më lejoni ti kthehem rastit ka para 3 netëve kur një dheur në 0809 nuk e di sa ishte, po fut në Shkozet në sensin e kundër në autostradë dhe vrau ditët krejtësisht pa fajshëm. Ai ishte në alkool, nuk e mbante mend. Oficerët e policisë shtetësore na treguan që nuk e mbante mend ku kishte hyrë. Kështu që apeli është për gjithë, mos konsumoni, mos esni me makinë, pini alkool, por mos esni me makinë. Kjo është besa. Faleminderit zotit Ola dhe gëzuar një ditë të mbarë. Gëzuar, si që kishim sërish.